Zoti Tahiri? Është e vështirë që të zbulohet kush me kënd ka punu, për shkak se Serbia ka bërë shumë qartë që nuk do t'i bëj publike kur shumë dokumentacione dhe shumë memo të cilat janë. Mendoj që ju e njëni më mirë gjenerata ju Rade Markovicin, i cili ka thënë se më para e japim slobën se sa që japim disa dokumente të cilat i ka kërku ndër vite institucionet të ndryshme ndërkombëtare, duke përfshirë këtu edhe Tribunalin Ndërkombëtar të Hagës. Besoj që kjo ndërlidhet edhe me një kërkesë që e ka Kosova tash, që ndërlidhet me këtë farë dialogun me Serbinë në Bruxelles, për hapjen e arkivave për personat të zhdukur, të personat të pagjetur të zhdukur në luftë, dhe të cilat Serbia i ka në të njëjtë, i mban i njëjtë institucionit, cili i mban edhe dosjet të cilat do të duhej të ishin, nëse do të bëjë ndonjëherë një ligji ilustracionit në Republikën e Kosovës, për shkak se janë më shumë se si pas të dhënave që flasin Shainovic dhe shumë të tjerë në emisionet të përditshme, janë më shumë se 31.000 veta të cilat me emër me mbi emër, të cilat kanë bashkëpunu me shërbimin e Serbisë në teritorin që u njihta atëherë si Krahina Autonome e Kosovës. Kryesisht flasim për vitet e 80-ta dhe të 90-ta. Për shkak se për vitet e 70-ta këta nuk shkojnë shumë për faktin se ka qenë ajo Jugoslavia e fuqishme dhe kroatët në shërbimet sekrete kanë qenë më të zotët se sa serbët. Kurse pasaj me ordin e Miloševićit, me rënjën e Ivan Stamboličit, pasaj ordin e Miloševićit në pushtet, nisë ajo periula e forcimit inteligencës e Serbisë dhe pikrisht bëhen ato të cilat ajo që ka thënë Marković që nuk do të hapën, nuk do të bëhen publike kur. Kurse, kur flasim edhe për Kosovën, unë mende që ka shumë mos përputhje në këto elementet të shërbimeve sekrete dhe të luftës të ndryshme të shërbimeve sekrete, përshkak se na e kemi kryeministrin dhe presidentin që në thonë se në Kosovë ka prezencë prani të Wagnerit, kurse komandanti i KFOR-it këtu në Klan Kosova thotë që inteligenca e NATO-s nuk e ka gjetë asnjë element të prezencës së Wagnerit në Kosovë. Dhe po ashtu... Si mund të thonë pra dykrerët shtetëror, kurse komandanti i KFOR-it Tamaj? Kjo është i pasojë keq informimit dhe keq koordinatave që i marim prej inteligencës, mendoj Zotri Kurti edhe zonja presidente. Ose AKI-ja ka gabim, ose inteligenca KFOR-it ka gabim? Përshkak se ata i marim prej dorës të parë, edhe prej shefit AKI-s, i cili gati në baza periodike i avore shkan një lloj raportimit të shkurt që e banë, që është si pas ligjit për agjencinë kosovare të inteligencës. Dhe pashtu një mas përpër